Edhe pse dy javë më parë përmes një aksioni Bashkia Shkodër liroi trotuaret në lagjen Rrugë duke larguar tregtarët ambulant, këtë të mërkur ka nisur edhe një herë aksioni për lirimin e këtyre hapësirave, pasi tregtarët nuk janë bindur vendimit të bashkisë. Tregtarët kanë patur edhe një përballje me Gendehanin, drejtorin e policisë bashkiake. Me na bëk këtu për 5 vjet. Qytetari është për qytetar. Qytetari do të vetë i pas. Qytetet janë se sera treçi. A ke asistent skum? Gjoski. Ku me hangër na? Ku me hangër me dy tuba kurim me dy tuba lof në mërdjot. Ndërkohë, kryeinspektori i inspektoriatit të mbrojtjes së territorit në Bashkinë Shkodër Gentjanibro thotë se aksionet do të jenë të shpeshta në këtë zonë dhe në rast të mungesës së bashkëpunimit do të ketë ashpërsim të masave. Bashkia Shkodër ka vendosur në dispozicion merkaton dhe hapësirat përkatëse brenda merkatos, hapësirat të cilat plotësojnë të gjitha kushtet higjieno-sanitare dhe njerëzore për të tregtuar, pasi gjykoj që janë më të favorizueshme se sa të tregtosh në trotuar apo në vendet pa të autorizuar, dhe bashkia është e vendosur për ta bërë një gjë të tillë dhe do ta bëjmë. Ky aks do të monitorohet deri ditën e fundit dhe në momentin që do të hasim rezistencë do të vijohet me penalitete. Pra nuk ka për ata që nuk do të bindhen patjetër. Fundi, ne jemi të vendosur që i kthejmë hapësirë publike qytetarëve të Bashkisë Shkodër. Aksioni ushtrin në të gjithë rrugën Martin Same, ku liruan trotuaret e zënë nga subjektet private që kanë aktivitet në këtë zonë.